me këto, me sqarimet plota që ky projekt nuk është i dëmshëm dhe për qytetarët atje. Çdo qytetar që ka pjesë të tokës do të dëmshpërblehet në shitje sepse bëhet fjalë për 1000 metrave sa tokë ka secili atyve. Maksimumi se e dim sa ka dhënë ligji 7501. Ka dhënë 500 metra për individ, ka dhënë 300 metra për individ, po ti bashkoj një familje ka 2000 metra, më shumë s'ka. Dhe duhet privatizuar nëse ata e shesin apo nëse da përdorin. Pra, ka hapësira, por jo keq përdorime, që Greqia t'i lindje e drejta që Shqipëria mos andarsohet më e, që Greqia t'i lindje e drejta që kufiri me pakisë kombëtare greke shumicë, jo individ dhe njerë, njihet djeri në Nar, djeri në Zvërnec, se minoritar grek besoj ka dhe 10 familje apo 15 në Shkodër, për arsye të komunizmit apo në Kukës. Po kjo nuk lindje drejta jote që Shkodra pa banohet nga pakisë kombëtare greke. Prandaj them që duhet të jemi shumë kujdesshëm. Këto debatin për autobusët, jo fotot me AI, pra inteligjencë artificiale, jo të vërteta, ju njihni edhe gjuhën greke dhe keni informacion të gjithanshëm për atë që po ndodh andej dhe këtej. Si është e vërteta? Kanë lëvizur me të vërtetë apo këto autobusët për te tyre, se ju folët edhe për agjentura dhe shërbimet sekrete që kanë dorë? Autobusa nga Athina në Tiranë, apo nga Athina në Fier, apo Selaniku, ka për ditë, jo nga 3, nga 20 autobuse. Ne nuk mundet të bëjmë ndarje që këta autobusa kanë arë për Zvërnecin, këta kanë arë për Tepelenën. Jo, vinë autobusa, vinë dhe me makina, por është interesante, si është mundur që policia goditi, policia private, goditi pikërisht të Eduardin, që është shtetas grek. A më thënë, shisa e çuditë, gjithë ato protestus që ishin, linde drejta ime si pyetje, si një pasqyrë që dua ta pastroj, e si është mundur që ke ky pikërisht, dhe nuk rafi ta thëm Hasanin që është musliman dhe shqiptar e gjitha, dhe s'ka shtetësi greke, pra duhet i shikojmë, fakte duhen shtjelluar me gjaftësi, sepse kemi pasaj një sulm të hatashëm mediatik të Eduardit dhe familjes tij në mediat greke të Athinës, Sky, televizoret greke, gjitha këto për natë vajza aty nga 2-3 studio, baba im, jam krenar që proteston, thoshte ajo për pronën greke, edhe pse ajo është manipuluar, sepse një vajzë 18 vjeçe, 19 vjeçe ku jeton atje dhe nuk i di problemet që ka Shqipëria, apo problemet që kemi me tokat neve, sepse ka një bot kuptim tjetër, por Greqia ka probleme të thella vet, ka probleme ekonomike të thella dhe i gjeti Mitsotakiusi dhe Çiprasi që do të vinë pushtet, dhe besoj do vinë pushtet, sepse kam një marrëveshje me Mitsotakiusin, kaq vite mban ti, kaq vite unë, por fiksionimi atyre të dyve është që shkatërimi i Shqipërisë dhe aneksimi i jugut të Shqipërisë. Zoti Dalla, ju e artikuluat pak më lart në hyri që Greqia do rrëzimin e Ramës, e rikthimin e Berishës në pushtet. Po Greqia kaq vite Rama u konsumua dhe si individ dhe si kryeministër. Jemi lodhur tashmë 14 vite, 15 vite, sa ka 4 mandate, herë 4 i bie 16 vite që duhet ta kemi. Jo më kohët Amerikës, edhe Bashkuar të Amerikës, vendi më demokratik i botës, e ka 2 mandate presidenti, mundet të jetë 8 vite dhe me stafin e tij, kurse ne Shqipëria e kemi të përjetshëm. Ne kemi kryetar partisë përjetshëm, kryetar shoqatës me vulat përjetshëm, presidenta sportit përjetshëm nga 30 vite, edhe siç e ka thënë Indjeri. Edhe Rama e mendoi dorëheqjen, se tham keni mërzitur, tha, po mendoj të ikim fshat fare, të ikin katun. Zoti Rama si kryeminist bën mirë të përgatitë elitën e rinis dhe jo të japi dorëheqjen dhe t'ia lejë zotit Berisha mbi 80 vjeç, por të krijojë të elitën e re, ajo që është e përbashkët e PD-s dhe PS-s, janë 2 parti që nuk kanë lënë hapësira që të krijohet një elitë e politikanëve shqiptar të ditur, të shkolluar në Perëndim, në Europë, në Amerikë, që nuk kanë mentalitet komunist, nuk kanë mentalitet diktatorial, nuk kanë mentalitet arrogant, por mentalitet të zhvillimit të Shqipërisë ekonomikisht, ku shqiptarët mos ikin më nga Shqipëria, po të punojnë, të jetojnë, të krijojnë familjet, kur ne mos u lëm hapësira keq përdorime që këtu do ikim neve, do vinë afrikanët, do ikim ne, do vinë